Po. Po. Po a jo? Jo. Edhe po dhe jo. Pjo, pjo. Unë e kuptoj, e kuptoj që ti nuk dënë milion asë një moment me pushu banorët aty në shpe. Po, je edhe pak i kujdes shumë e ta. Okay. Mos i qa deri në atë stadë. E ati fëmis kapriqos. Kur i mungon mami, në të gjitha mënyra duhet kërkoj vëmandje. A e merë atë vëmandjen që e kërkon? E merë, e merë. E merë, dashi pa dashi e merë. Si ndi është i kundrejt klevisit, jo, Bulat, në të bubë? Ja, vëmandje në asaj, me shpirt. Po kjo na njerës ma jep, ma bënë si kur se jep, po e jep. Oja, po... ka thonë baba në qindë herë. Po? Më shumë se dy veta mos pini duan. Po? Mos flisni kur pini duan. Po? Ky me ngulë, që nuk i logarit ato dënime tona, konsekuencët. Tezer. Teze, po të flasë moj, nuk më shikon. Nuk më kledis, po pi duan. Oh, teze, ika unë, oh, ti s'pëllaj mua. E ora shmëndi, ora 4 i mëgjesi. Êshtë teatrë me mua dhe kledisin. 7 krema për këmët. Ma, 6 krema për thojnë e këmës. Ma, po ju duni me kuptu. Duni me kuptu që Klevis Qelja është hiperaktiv. Nuk mundet me najt pa fol, nuk mundet me najt pa lëviz. Veç e shëtu usil, pa ma is në përshpes, sa kënej, sa anej. Êshtë të fol me një kamerë. Dhe më thonë, i pandalshëm, i pandalshëm. Ka fëllë dhe me vete disa herë, jam shqetsu për ta. Nuk ki nevoj me u shqetsu, është nën kontrolin tonë, jemi të e për cilë, jo veç këta për se cilin. O me ndoj që kjo është që është gjelozije, sepse... Gjelozi, daj kujt. Po i të maj mos o kesh kuptoj një mërë njërë, sa zëtë... A, se ti me këtu gjelozi që a do më nga bu. Po për i të maj artisa, po ja maj artisa në lojë jemi me zëti malë sa kesh. Po e kuptoj unë që lojë. Ani që është janë që nëna, Lola, ka dy quna këto. Edhe problemi i qunit malë është se nana dhe qunin e vogël. Oh, ma shumë okay. Se qunin e malë, a kuptoj, edhe i ndje gjelos. Jo, se janë gjelos fare. Nana jemi, unë më i malë se sa të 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 Do një suni drejt. Nisë pak mua. Oj, Lola, që ju ke bu më i djemë vajnë atë shpi. Ardis, deshat të temte, sa do t'i dhe përpjet mirë dhe e pëtë mirë, Klevisit i superon të gjithë, ka gjithë mënyra të më zërë dhe nga gjumë i tani. Ka stile të abonë atot, tu t'vishtë rishë me mua. Klevisi, a? I superon për zotin. Ani, Lola, atë qesëm Lollën tash para një pozitë shumë të pështirë, duesh me zgjedh një prej këtyna. A, no. Ka në doha shumë Lola, të regona. Këtu s'ma put një do. A, duesh me na të regu. Hajde që pu t'vja një mundësi, vetëm njonin me shpëtu. No, no, no. Ka në shpëton? No, tu më më jafja. Hajde, hajde, po e nisim një zingjirë shpëtimi, Lola. Nuk e duket pozit. No, pluta, no. No, do më gjërmi që do marrë vendime kundrejt me e pas taj. A, është ta që e pështirë për ty me vendos? Ti e din që këtu jeni të smajon, ka me tra me vendos, her do kur do. Po të presim ne e dy mujtë pak të, mos mi gjithë një kamët që ta një së shpej. Jo, më që së shpej. O, Lola, qaj të folj, janë të ubo dy mujtë që kemi fillua. I ka më 50 ditë sot. Sot jemi në ditën e 56. Më sakt, ti ke bu 50 dit. Unë jam ma e para, unë e i ku mbojnë. E para, pra vetëm për vlohërën vlenë momentalisht, 56 dit vlohëra. Ta tjertë ka një, një dit ma vonë, dy dit ma vonë. 53 dit du me fatë mirën. 53. Ardisa, keni bona i pjanë, kur dëni me emyllë? Qa u pëthute? Zotë në hiko të runë, Kena mjullon, kena mjullon që aty dere delin pension. A jeni bo baja që po e bëni këtë pytja? Ja, ja, e vjetë të deshe me di. Ka dal, se jemi... Ona, i gare po bëjë, se për një me jemi halion fillem. Kam kalu pas të gjarëzit, veç jemi halion fillem, a? Se në fillim, Marë, që ato me ndohë, deri në fund. Kemi një rrugë të gjatë deri në fund. Së bashku. Alo, alo, s'pe dini jo. Shë s'pe di, ma që në shti u epe. Fatë mirë, kena shumë dytë me nejtë. Keni me nejtë shumë e shumë. Normal, sa të keni kismetin, se nuk i dijet atë. Po dhe, mundat mjë që të publiku sonë të jashtë. I falimderojmë ata që na mbojnë. Një me këtu, kush delë sonë të, se hisi pas në pytë. O mendoj që Delkeni,
apo si janë nominim. A, më të talë më nejë artist, pa. Ska nominime. Festoni gjithë, boni fest, se më maro imuniteti, edhe. Më ndoj që Del Keni, duke qënë së është letari më i dobë në shpi.